pikë e vetme e rënit të ditës është shqyrtimi rekomandimit të organit për zgjedhës të pavarur për emrimin e antarëve të organit shqyrtues të prokurimit. Në takimin e mbajtur me 14 mars 2016 ka intervistuar kandidatët për antarë në organin shqyrtues të prokurimit, të propozuar nga Qeveria Republikës së Kosovës dhe Kuvendit i ka rekomanduar emërimin e kryesuesit dhe të njën të arit të organit shqyrtues të prokurimit në bazë të rezultateve të intervistimit si në vijim. Blerim Dina, kryesues, dhe Vjollca Shala, Kurtishaj, antare. Organit konstatoj që me 23 vota për, një kondër, asë një abstenim, nuk është pjotësu kushti për votim, e përsëris edhe njëherë në qovë se nuk plëcua numrat, atër konstatoj që nuk kalon. E përsëris edhe njëherë që më stuni që patën probleme e kartela. Edhe njëherë votojmë tani. Unë mendoj që kjo është qëndrim, nuk kalon. Shpresoj që do të gjendet një zgjidhje. Ne respektojmë vullnetin e qytetarëve të deputetëve të kuvendit. Ishtin 75 prezent, nuk morën pjesë një numëri deputetëve. Ne nuk e dim saksirë se kush ka morë pjesë dhe kush ka morë pjesë. Do të publikohen listat dhe do të shofim. Por, unë i bajthirët qeverisë se në fatin sa ma qëkurt kohor ti bji emrat, sepse kemi të bojmë një organ të e për të rëndësishëm.